Peshë me që rëkëthujem sërish në studio, për filluar bisedën me Ljabin Atlajsin. Ljabi, mirë se erdhe. Mirë se gjitha. Falim dire që pranove ti është mësafer në këtë të djele, që nuk e di për ty si janë djela, zakonisht, ishtë gjëmë për pushim si shumica prej sëtorve, apo je angazhu? Êshtë knasi që erdha sot këtu. Dita djel, me thonë drejt, nuk më përqen shumë se është ditë që më bjë me najtë ma shumë, në është ta dalë ma shpesh, po unë jem tip që s'këm qef me najtë, këm qef e dyqyre, kom një farë që shtojnë fjallë populore, zhive në barë, këm qef me leviz, me livrit, me punu. E dita e djele pak më lollë, do këtë shumë e gjatë. Më thunë së pasim nga bu që të kemi bu ftesë. Mirë këti bu. Të kemi marë një pjesë të kohës, me kalu. Okej, të reguva pak e zma herët, edhe të edin që në fanpage-in tonë një kafë me Ljabin, së tashme ka një numër shumë të madhë të njerëzve cilët janë aktive dhe që vazhdimisht bëjmë pyetje dhe janë të interesun për mësaferë cilët ne i kemi në studio. Njësoj i kam bërë edhe për ty, ishin gjësej 439 pyetje dhe më ta ne, për të cilat unë e di që nuk kemi pas kohë në këtë gjysë marë është ti ledzojmë gjitha, mirë po të t'i kapim ato më interesantet. Unë kësha do është me fillu pak në bisedu për Facebook-un, pikrisht rubrikën cilë një eftuar. Qëfar më ndonë Ljabi për këtë rjatë social, sa është aktiv aji në Facebook, edhe që shëshe Facebook-un? Me thonë drejta shubo, nuk i qare kur që është me mëngjes që e pin kafen pa fut Facebook, njerë me pa që ka bo. Unë e përdori me thonë drejtë shumë me gjithë se do gjana, i ka Facebook, i do gjana shumë të mira, po i ka dhe të metat e veta. Po ma shumë e përdori për punë komunikimi edhe pasaj punë informimi e tje. Oke, a kendo një limit të postime, të shkrimeve ose të fotografive që i bënë në Facebookon tënë? Me thonë drejtë, unë nuk posoj shumë. O përdojnë se ka njerë po keqë përdore, ka njerë i keqë kuptojnë edhe shumë pak fosë satuset, që shme thonë, më valë. Oke, në regullë. Për ndryshe kote fundit, Ljabin, me qka jemi duke po, je angazhum dhe një projekt, me qka po mire shto dite fundit? Po flasë për vitin 2013, ka qenë një vit i mbarë për mu, kam përnu, me thonë, dy shfaqe, që ka pas dy premira, ka qenë njona Nata Helverit, ka qenë shfaqe me dy personaje, kam pas aty Helveri kam lujt, një shfaqe bajgje që më kam mundu, i kom hupe dhe 3 kila, se teatri dënë energji, pasaj ka qenë shfaqe atjetër gjithashtu aty rol kryesor, Josef K. Peter Weiss, shte adaptume prej procesit Kafkes. Masandej kam punu një 3 filma shkurt për festivalin 9-11, pasaj fitova një rol Macedoni, fondi Macedon që i ka financu një film gjatë, atje kam qëndru rrëth 20 dit. Ndësa ta shumë të umarë me disa pun tjera që pritë të shpet njësim edhe diska 3. Dume më dalë pikrisht e festivalin 9-11 në këta filma cilët i ke luajtur. Këtë që njëni prej aktorve ma të përfullu në për këta filma. Me dëvërtit, këndi ku pozitivesht në pasyre në atyre projekteve që janë realizu. Sa ka qenë plëcisht Ljabi angazhum në për këto projekte të 9-11? Po, skenarët janë zgjedhë që është në fillim vitit. Masandej janë zgjedhë regjisor, masandej jo bo orari për si cilin film që kam përnu. Unë e për fatë mirë, më thiri mas pari një regjisor, më ka thi, e kom gjeru i pari film që u gjeru, masandej kisha ko me gjeru tjetrin edhe ka qenë filmi Kravata, filmi i fundit. Do me thonë kisha ko me bo edhe analizë edhe me punu, bajgi në rolë. Përse i për këtë festivalit mëra interesant tre filma o angazhova, dyë e kisha plan më kyqë, po masë ndaj më thiri bashk një shok që kemi bashkëpunu gjatë studimeve me ta dhe nuk mujta me refuzu, se më do kë shumë pak, tri herë paracitje, po e mira ka qenë që mundu në se cilin rol me bo transformimet. Kur bashk festivali shardhe dhe një film tjetër për i Macedonis, film i shkur që kam gjiru para një vitin duket. U bonen 4 filmat natë dhe është të isha maj për folën pasaj. Unë kisha me vesu filmin Kravata, në cilin ki pas një paracitje dhe një rëllë shumë të kanë të shumë. Okej, për i këthejemi disa prej pytjeve që ka nërë në këtë fanpage. Pytja e cila më ronë sy më njëherë ishte ajo që Ljabit i kërkuat më nga të regu pak filet e karierës në aktrem.
qysh vendose me u fut në botën e aktrimit, edhe cili ka qenë debutimi, me thoni parë në këtë fushë? Me thonë drejtë, une shumë kolegë të mi e thonë që kam pasë ondër që ishëm femiri, po une jo, kam pa filma shumë, kam përqelë të adri, po jo pëse kam mendu që bom dhe njerë aktor, po pas që e disa lami tjera më marë që në atë vitin 2001, atër ato drejtime nuk kanë qenë. Cila për shumë? Po mu më kanë përqy ma shumë drejtime të eksploruse, si arkeologia, gjanat historike, këto. Edhe rasisht një shoktimin në gusht, edhe ajo është Bobnjarë, që dhe në përshëndes, filonit gjikollit Bobnjarë e në gjeni. E pyta ta që ka do me regjisu, tha aktrim. Edhe më hinin kry me nova, një mujde, tha shajti, edhe u pranova, masë në 2001 kanë fillu studimet, 2004 të një kanë baru, ndërsa tash jam fut prap, jam rikëthy si student në master, jam të specializu, dhe me thonë, për herë parë që u fut këtë drejtim për aktori filmit dhe i televizionit. Oke, edhe me sa kuptova unë, bisetën që e bëm pakës ma herët, nëse arjen të përfundosh dhe t'jesh i pari në specializim. Po, du t'jemi ta që jenë 3 vetë në klasa, 4 nuk e ti, në që ose diplomoj materimit partë për këtë specializum për filmet dhe televizion. Gabi ka pas shumë raste me qenë pjesë edhe projekteve televizive për edhe ato në teatr. Shumica thojnë, se cilë ka mendim në vetëmir, po shumica prej aktorve kanë atë mendim që në teatr është shumë afështirë. Sfar më ndonë, Gabi? Pa i teatr jo, unë i du dyjat, adin të asi me vetë cilën prindë dhe ma shumë. Jënë dy punë që i bëjë shumë me qefë, po dyjat kanë, në dy fushat është puna ndryshe, ndryshojnë njëra e lujton. Në teatr duhet më rritë gjanat, teatrit merë energji ma shumë, i ki 2 mujë ditë prova maksimum, ose në varët, 1 mujë gjysë prova intenzive, të marin ko, po jo, mu më pëlqenë. Ta shë dhe ma herën pëlqenë puna që më nënë, që më shtinë me leviz. Nuk më treguve ma herët për debutimin e parë që ki parë si aktor. Ki marë pjesë më një shfaqja, po cila ka qenë era parë që ke lujt me një shfaqja ose projekt profesional? Po na, me njerë si kemi fillu studimet, kanë qenë edhe studentat e regjisë filmit edhe teatrit, kemi bashkëpunu me ta, na kemi lujt provimet atyre, që kanë pas fragmente ose filma shkurt. Po projekti i parë që ka qenë shfaqja për fëmi. Ka qenë shfaqja Beni, Zana Hoxha që e ka bo dhe është ndoshta shfaqja që ma shumë ti që më ka liru si aktorë dhe kanë kështu në kry, gjithmonë e komandër me rikëthy, prap ka qenë i temë sociale me një thmi, ka qenë shfaqja që kemi dalë shumë jashtë vendit, disa festivalin ndërkomtare, po ashtu i goshtë, diku ka pas mbi 100 repriza, edhe ajo shfaqja ka qenë e para, pasaj ka qenë një shfaqja në pej tjetër, një komedi, projekti tjetër. Dhe thonë, kam fillu me njerë për i vitit parë, angazhime deri tash nuk jam da. Okej, cili është regjisori favorit i Gabit? Po, me ndonë... Vendor. Vendor, pa, kam tash nuk mujmi cek, gjitha aktor besej që e ka... Krejt e thonë profesorin e verdi, që është për zato të pita. Në profesorin e këm pas aktore, Mer Petrosin, pas e këm pas edhe Luan Janë, që këm kalu shumë mirë me ta. Po, se cili deshta me thonë, se cili aktore, e ka dikon të preferun, po së mëmi cek, me gjithë e kam mirë, më ndonë tjemë sa ma komunikative me ta. A ka Kosova aktor të mirë? Unë me ndoj që shpesh bëna audicione në Kosovë, për shumë, ne se ta shpesh haras, vinë të huj që vinë, dhe bëjnë audicione në Shqipni, për aktor Shqiptar, Shqipni, Macedoni dhe në Kosovë. Po gjithë morë, mëse akon pa, ma shumë t'i kna që një pëlqenë aktor të Kosovarë. U mendoj që i ka shumë aktor të mirë, vetëm kemi nevoj për punë ma shumë dhe kemi nevoj për hapsime në përkla ma shumë. Që ka mendojnë që i dalon aktorët Kosovarë, me qënëse dhe ti të mesin e tyre prej aktorëve të Shqipërisë, atyre të maqinë? Po jemi edhe si popull, jemi ma shumë që kemi provu luft, kemi provu më në repo, apa kena provu gjithë qka dhe jemi të kaniti, që kemi tona gjanë. Mujme i përjetu gjitha rolet, apo? Kemi bëtu li farë pune, edhe mundim, po. Okej, du mund do alë tash pa këte, se në gjdo pike me preku, du mund këthy të karakteri i Gabit. Me qenë aktor, edhe atë kanë do në njëherë, me pas në një rol që ka shumë të për afer ta me karakterin tëndë, si Gabinat.
Paj, nuk e di, është më mirë me i py tjertë, nuk po di unë zakonisht kërë punojnë. Ti për shambull që e një ma komodë, dhe pse gjithës si duesh me undi komodë me atë rëllë që e pranën, po ndë një rëllë që me të vërtit e ke pa vetën, me ndë një gjest, me ndë një situatë. Une kërë punojnë mundohem shumë mikë, do me thonë, me ikë prej lavit. Jo më aktor që i pëlqej shumë transformime, ta sa e baj e vlerësojnë tjertë, po shumë mundohem që t'jem, do me thonë, krejt ndryshe prej lavit. Êshtë u shumë një rol që e kam bo vjetë, është Tiret Leonardi, një film i shkur që më kam unu bajgje, ajo komplet, do me thonë, asë kush nuk më ka njoftë, është një personaj me paralizë cerebrale. Ajo rolo që më ka eksitudi, që më ka munu bajgje shumë, masë ndaj edhe masë gjirikmeve, këm pas pak probleme me të folmeve. Une mundohem shumë me dalë prej vetës. Së kam qeve me pas kur gjo roli me... A mundesh në 5 minutat me vazhdem të intervistës në u shëndru me një labinot komedian që është shumë fani. Edhe që zdo pytje që unë këm jabu ka me këti përzizin në mënyrë që sharake. Po që shumë interesant mu nështa së në kur kom qef me jetë vetë shumë. Edhe nështa të shot ty po me mendë nuk shatë. Edhe më thonë njerëzit shpesher më ka ndodhë dhjeme një ma. Po ma së ndhej kur rrinë me mu më thonë një shumë fani. Se di deshte tash... Për shambull të regëm, a bua shumë shpejt nërbaz? Qka është ajo që të bërë ma shumë të nërbaz? Bona, mu më bujnë në senet e vogla nërbaz, im cinat. Por senet mëlaja di qysh, po prap jëm edhe në qëfë se ti ki ga bu, në prap mundona me pas mirë që jalo faj vetit, vetëm ta ke mirë. Po nërvoz e e me zgatë një minutë dy. Po qatë me bo, më kondoj nërvoz e madhe, qatë një minutë të kom të keqë, ma sëndaj me njerë jam i këthyshë. A ka qenë kjo situatë a njëjtë edhe si fëmija, po të uritë ke ndryshu? Qështë ka qenë ljabi si fëmija? Po me dojë se njerë i ndryshon me faze pubertetit e ma sëndaj që tash këtë morë që fillojnë obligimet e njerë i ndryshon. Si fëmija thonë që i kam qenë shumë i lazru. Fëmija shumë i fështirë. I dezeshen, po edhe shumë fëmija që kom thyjë, që kom bërë probleme. Gjithashtu dhe në shkollë fillore dhe të mesë me më konë bajegi jam rejë, këmë bërë probleme, po ma sëndej, kur erë dhe në Prishtinë 2001, ju kom i këtë në punë, më ka eduku ndoshta shkolla, ndoshta pak edhe sporti që e marrë me një sport luftarak, edhe ma ka jep një edukim dhe më s'këmë bërë probleme. Tregama probleme nëse shërin, ma të qudetëshëm, nëse ma të pabesushëm që kishme nga habit gjithë vetash, që e ki bu kur kështë jenë fëmi në shkollë fillore apë të mesme? Kur kështë jenë fëmi, baba jam ka investu shumë për më shkullu dhe ka qenë njeri me respekt shumë pej, edhe është. Edhe gjithmonë, unë jëmë konë fëmija i parë dhe unë jëmë tut ati shumë, jëmë frigu si do mos punë anësimin. Dhe që atë morë që isha i lazrumë edhe mora një nishë më duke, diku, edhe tut shë a që pëkaloj me atë pehupi vitin e diqka, një nishë a dy, këmë pasat, tri, së më kujtot, edhe bonem, umë ledhëm shoqënia dhe jëmë shku e kemë thyjë shkollë. Që ajo ko një problem që do këtë dyqysh i lezeshëm, po edhe që i kisha preferu dhëmi tjertë mësë me bua ta. Mësë me bua, se vështë që në kom provat një filmit se nuk... Ta që isha për zgjede shkollë me votu në pejë dhe pash atë shkollë dhe më kujtua i gjest banal që ka qenë. Tu me thua në ljabin e kemi prej pejës? Po. Okej, dy ljabat sa di kemi. Po, ljabin e kemi. Okej, ljabin, cilë është filmi i fundit që e ki parë? Ndërkom të artë huaj? Që e kom pa, unë shikoj shumë filma gati, gjitha natja bëj obligim vetit edhe. Cilin zhanër e preferon mas shumë ti? Po, dramat përqenj ma shumë, po shikoj edhe filma, nga njerë shikoj edhe filma fantastik që më knaqin puna vizuele dhe efektet e filmi fundit kam pa shumë edhe. Pro me kom pa një film shumë ma, ajo është film komercial, X-Men, Wolverine, këta. Së ndë i këshyri shumë filma. Aktorja të aktorja preferu me ndërkomtare? Po jo, në ka shumë prej aktoreve, më përqen shumë Meryl Streep, që është edhe njëra prej ma shumë ti që është nominume për Oscar, ma së ndëj prej aktoreve Sean Penny që mi inspiron shpesh, Jay Vetën taj, që mi inspiron shumë punë e ti, ma së ndëj është tash Daniel Day-Lewis që veç edhe e boni një tri Oscarve, ma së ndëj kjoj Austriaki, po më përqen shumë që më brendat Christopher Waltz, që i fitoj 2 Oscare më rënda 3 viteve. Ka shumë aktor. Pasaj e në 2 vjetrit, Anthony Hopkins, Jack Nicholson.
shumë tjetër. Lobi prej PE-s, po që jeton në Prishtinë prej vitit 2000. Këtu jeton vetë, apo? Jo, unë jam i martumë, e kom një vajzë. Me që to në që dite, unë për vete nuk e pas jam ditë. Bukur shumë, sa vjeqarë është vajza? Vajza është 3 vjeqë. 3 vjeqë, edhe që faragime ko ajo kërë shë bapë ndonjerë me një projekt televize, ose në përshfaqje? Me thëmë drejtë shfaqje se ka marrë halasë, është e vogël, filma ka pa, në shenë televizor, po kërë ka pa një film, zdi që ka isha të montu, dhe që ka shkri se pëlqelë, montajën ka pak, dhe pësha eksperimente, e pa një film që më rej dikush mua ty, edhe janisi me kajtë, edhe dim se të ka rej këty, që të ka dalë gjak, edhe masandej të ashkam shumë kujdes, nuk i shfaqi gjithë shka me pasë, pëse thëmija e marin ashtu si e shohin. Masandej ka pa një skemë bashkë të kravata që më shkel kjeri aty, edhe më thëjke babi, atë ku më thonë, me ma kap dorën, ti dush me ma kap dorën mu se të shkel kjeri, pëse s'ma ki kap dorën? Pëse, emrin se e ka? E ka emrin Anea. Anea, besoj se është duke na po atash, apo jo? Ashtë në gjëmë? Nuk e di. Nuk e di, nëse është Anea duke na po, këshim do është me përshëndet shumë prej studijes. Me përshëndet dhe du shumë. Okej, me vajzën edhe me bashkëshurëtën jetën jemë. Andodhë shpesh ljabi me lujtë rolin e gjentëmenit, shpej edhe me gatu diqka? Po, kur nuk e kam grunë, shpej më ndohë me bo diqka. Pa dhe kur është ajo aty, pëse jo? Kur është ajo aty, jo, shumë nuk e preferoj, na jemi edhe dyqysh në shta, pëse jemi malsorë edhe dyqysh, njerë e kemi me gjenë ashtu, zi apritojmë, po jo, punë shpiz, bëj që ka puna, me ndrejsh në i rrima, diqka u prish në i krevetë, diqka, po dhe i ndimoj nga njerë salata bëja, po diqka. Kur o gruja aty, ma pa. Cilë është një specialitet që e preferojme shumë ti ndo një herë, kur të vjenë mundësia me bu? Po, në nuk që s'kajde shumë, nuk që ma shumë i preferoj gjellë nga salatat, jo shumë, mishë nga ti preferoj pulles, peshit, interesantër, specin e fërgum nuk e ha, krejt ma bojnë qysh nuk e ha në sendin ma të mirë. Gjypse është i but, ashtu si thmi gjithë e ku pas, nuk kur ngojë se ku mështi. Okej. Ljabi pejon, veç asniherë, në drejstash nuk e niva në një fjallë tipike pejon e kështo. Paj, une nanën e kam Prishtines dhe kam najtë shumë të dajtë. Prishtinësi, do me thonë gjithë do poshim vishat të dajtë, kam qenë shumë i lidhë me ta. Edhe po bolën ba e gjithë 12 vjetë edhe ndështë ta pak. Jënë haru, a? Pak jënë haru, se edhe rralë për shkojnë peshën punë angazhimeve. Qa buën dhe burë. E që buën, të ndajtë. Të ndajtë, vëllat të usilë. Okej, Ljove, tregoma shësnin të ndaj, ke shumë shësnin të gjona, jënë ata vetëm të fushës profesionit të ndaj, po edhe profesionet tjera. Po shpesh ma bojnë pëse së pëkëthejesh në pejti, që tash jëm lidhë Fusë bi prej tatëvit këmëtarë, ka njerë dalë vetë dhejtë e grandi, pa i pa diku 10 vetë shokë në kërqare. Kam bo shushni shumë këtu edhe për ata syu, ka njerë nuk mëj me u këthy në pejë edhe puna që nuk ka dhe aktivitete shumë. Shtu kështu krejtë po vingë këtu, kështu që... Po kam shushni shumë kolegë, po kam edhe jash profesionit që i rrime ta, do me thonë që i ki mësë me folë për profesionit, po folin për gjana tjera. E kur të më lidheni, për shambull, cila është tema në tavolinën e juj? Po debatojmë, kritikojmë njën i tjetërin. Zakonisht rrimë me shok që i kam disa pak ma me përvoj, ma shumë sone që janë mosh, edhe kam dëshirë me najtë me ta për puna që mësoj shumë për i të me përshamu bëjnë ndë një shfaqe, apo ndë një filme, kom një 2-3 shok ngusht që mu i me thonë, edhe pës të lutëm i thëmë të regom një vetë, ku ishin të metat, ku ishin të mirat, edhe ata nga njerë në tregojnë për mangësit edhe në masëndej mundona mi zhvillu që ato, mi largu që ato të meta që me qenë pasajnë projekte tjera sa ma i mirë në punë. Shka kritikohet ljabi mësë shumë të ju në role në për projekte, po si ljabi, si karakter? Po... Qka tojnë për shumë të shumë të një Allah, ljabi kretë mirëve që to e ki të keqe? Allah në... Kur gjoha? Jo, se cilë njerë e kemi të meta, po tash... Nga njëherë, se une jem shumë principial në punë, e bëj punë shumë me qefë, nuk vënohem. Punoj shumë, po nështë ka njëherë bëj hajgare, që ka njëherë mëj me dalë të primë. Edhe e kritikoj vetër ma shumë, thë mëse këm të prusë, se shumë bëna hajgare. Okej, për neve dhe për kretë shikusit, për nga të regoj një vetë. Një
vesë, ku krejtë banale i ti. Vale, qëfar vise. Hajtë në një pak ma, që përshtatet me orën 1:28 të së djeles pas dite. Vale, asë këm pikë kafe tash. Me krejtë banale i ti. Asë së dikë, se në atë e këmë sërë kamermanë. A të rrëme neve. Sirë, zërë së po të kujtuatë me të, në një që muj me tre guzjat. Kështi, zdo ditë të regoj visa e tash. Dja, qëka ki të regu? Qëka kom bo dje, dje kom flejt, jem kon shumë keqë. Qëka ki të regu, qëmar vishë ki të regu? E së për di falak, si më ka vlo këtë. Që kjo pijat, shu që ta bëj një gluar. Se më kemi fi një kafe me lavin, e që jem të pi... A, pite një kafe para se mine, si janë. Kër jemi të pija, më kujtohen klubet e natës edhe dalmja. Jeta e natës e lavit, a del shpesh? Po e me thonë drejt, adin tash, tregova 2001 një marrë për logaritës qatë kohë prej moshës, 18 vjetë kam dalë shumë deri sa për logaritit dhejnë, tash jem 30 vjeqarë, dhejnë moshën 27 vjetë, do me thonë, nuk më lënë natë pa dalë. Edhe dyqysh njeri i kalën me kohë, tash, tregova dhe ma herë që mu kam po bajet, nuk pun të rejekin gushvat, po dalë njerë në dy javë, ma mërmendja, dyjerë në mujë. Ose dalë kur kemi organizime, kështu që kemi shusni. Po me dalë harë, po dalë në të sot për shetë. 9-11, jeni knasht që atë javë. Për fatë kesh 9-11, kesh vëtëm dy nëtë e para, që filmin kravatën se këm pa hiq, se isha në Macedonitë, gjiru filmin. Vilem pa të thirë bashkë që atërë, për emision s'ke shumë nësi marë. Vëtëm dy nëtë, po jëmë knasht, jëmë knasht gjithë mund 9-11. Jo 9-11, po në gjitha festivale, se e ka një të mirë që takomi një artistat e dim ku jemi, që ka jetu boti, që ka është kjo edhe. Mosë ndë i linë do një ideje me njësë ndë një punë të re edhe. Festivalet jenë shumë mirë. E ka vizitu Ljabi shumë vendet botës, cilat i ka lorë më shumë t'i për Shqipje? Po, muj me cekë që kur këm dalë për herë pa në Tunis, të regoha me shfaqen beni, që atër jëmë ranë depresion kur jëmë rakë, kur jëmë marë tu, ka qenë si vend që nuk e arroj që më ka pëlqy shumë edhe në Arami për 12 ditë mi vizitu dikur në 6 qytet, a 7, edhe parë që shka në regull, që shka të funksionu ligji, qytet i bukur, se cili ma ndryshve se tjetëri, ma sëndej kur edhe aktur shi, lëq, i kisha një cimer, se kisha pagu rrymen, i është minus 12, korablece, bash korablece, se kisha pagu rrymen edhe ftaftat nadë. Si ka dojnë rruga, ka. Rrush depresion, jo s'ka qenë, apo më duket ka qenë të vënu një, një portal nuk e një gazetë, ka që, po është kohë para 8 vjetë. Oke, a kish mujtë Ljabi me ndru Prishtinën edhe Pejën, me dalë diku tjetër me jetu? Jo, bashkë që të pytje për mbra, ma kam bo, po një da jemi, ma bo një pëse s'po vjena një, e nuk mujtë me jetu tjetër. Ndoshtë anë Tiran kisha jetu, më pëlqenë shumë, po, jo, me Prishtinë nuk mujtë me. Qëka të pëlqenë mas shumë ti Prishtinë? Prishtinë pëlqenë jeta dinamike, jeta njëzve që në... Që krejt jo përngut, për në fakt krejt dojnë me pikoze. Në që shumë të të regu vica. Po, është jetë ma dinamike ka aktivitete, më të hemë. Qyteti madhë. Okej, Ljabi, të rekom pak për tatuajët, a ka ndë një tatuajt Ljabi në trupin e ti, edhe që fermentimi ka? Nuk jam kundër, mu më pëlqenë një, kisha pas shef me pas në njerë, po nuk e ti nuk kam... Nuk kam vendosë, po jam kunder nuk i pëlqej shumë tatuj. Këm qef një tatuj që ka një do me thanjet mirë dhe një me pasim shumë. Të regëmi planet e të aferta që Ljabi i ka. Do të kemi prezent më do një shfaqje, më do një projekt. Ljabi në më zgaboj në njerë shumë edhe në cilësin e producentit nëse nuk gabojmë. Po, jo, në fakt alas e këm sëpëvu vetëm, po mundon të ashemi duke punurat disa. Unëve që nuk po mundëm edhe me folë se tash në kam betë edhe të komuniteti jonë, po jo vetëm të komuniteti jonë, po në përgjësi që kur po dojmë e njës diqka, po thëmë klute mos i treko kërkuj, mos fal një, dhe dorë, mos andej. Jëm, nuk rrijë, dhe me thonë gjithmonë mundohem, po në i diqka. Po po mundohem edhe më futë edhe ka kjo, me nga vetë me kërku projekte të nacionë, po diqka të mi. Kej, Ljabi, nuk e di shpejt, apo që shkum për ty këto gjysëmore? Bojgjësore, edhe janë shumë mirë. Ka diska për fond, ka diska që nuk e lam, nuk e përmendëm gjatë kësaj bisede? Gjatë mund ka. Që të mund duke të falenderu për pjesë marjen? Falender për juve se më keni përkra si student, po flasë për një sënishin,
së mundi që shtu e më bosin shpet, a shpet, gjithdo imë cinkë, mështë, e kam punu me shumicën e që kanë studiu regji, ju kini këtu bagi, disa, që kanë baru regjin e filmit, gati me se cilin kanë bashkëpunu, edhe një me ndihim si në shpet, në televizionin, në sinë, e ndelë për ju e shumë.